Adrus basketbolit, erdhëm dal nga dal, deri në fund të asistit 559, ku mysafir special ishte kryetari Federatës së Basketbolit Kosovës, Arben Fetau, me një bisedë dhe intervist shumë interesante, kurse tash, pra para se t'i lëm shikusit tanë me top aksionet, ta shofim se çfarë transmitime do t'kemi në Art Motion dhe Klan Kosovë. Si pas zakonit, pra fillojmë me NBA të martën në mbrëmje nga ora 2, Dallas Memphis në Sport 1 të mërkurën nga ora 1.30, janë LA Lakers Dallas në Sport 1, ndërsa të ajtën nga ora 2 në mëngjes, pra Lakers San Antonio në Sport 1 të premtën nga ora 1.30, janë dueli ndërmjet Clevelandit dhe Bostonit në Sport 1, ndërsa nga ora 19, janë ndeshja e Superligës e Femrave PA03 Prishtina në Sport 1. E shtunja sjell dy ndeshje në Art Motion, pra në Sport 1 dhe Sport 2 dhe në Klan Kosova, në ora 1.30, Lakers San Antonio, dhe nga ora 17, Derbi Trepqa Bashkimi në Sport 2 dhe Klan Kosova, nga ora 19, PA Sigal Prishtina, Derbi përhershëm në K Sport 1, dhe javën e përmbyllim me Proton Cable Prizreni Golden Eagle Lulli nga ora 17 në Sport 1, Vllazimi Stoku në K Sport 3 nga ora 19, New Orleans San Antonio në Sport 2 nga ora 21.30. Adrus basketbolit ishte kjo e tëra për sonte, në asistin 559, deri të hënën e ashme, zemra të e letungro dashuria për basketbol. Copes, e bukur, pick and roll, Copes e pari bën, a Gjigorini për tre, Juan, nuk shënën, pop dopen, Eric Copes! Larin Mari Bound, e shëmë të dyjnë, shpejta në nëta, e për të në dhe e Juan, të fadë! Test the sales! Në të bërtimin Samuel Seasons, por shini blokadën. Në se prerin e kapitit që vërdo në topin e bërë. Në duke dhe Kelly, për në fund brezit e dhe që në ribante një dhe të tjenë pik të një dhe një alë ju. Kari rizë për kapitit. 16 pik për kapitit, ku po në 7 ribante, për në bërkërën. 74, e tani në pjesën e dytë shkëputje fenomenale e Golden Eagle Lillit dhe Jalen Nesbitt me një super ngulitje. Nuk shënon, patë mundësi për të pasuar tek Sami Zekiqi, nuk i bërë atë dhe ja, në jemi në kundërshull, i vetë mua është. Larry Thomas. Të presionin bukur të Kurrol King, super asistim nga Larry Thomas, gjëtësisht i lirë King. Doan me Lesne këndë të zbritja, Bracey Davis dhe pikën e kvartër në rovë. Në vjekë. Summer Seasons e shini kjeri në fund shën drejt lapi. Me plët autoritet. Sam Kelly, sëma për para, Kelly! Qëtë të bërë, Arzea Kelly! Arrin të për plasë, Robin, dhe të bërë në pasër, të bërë të pritin!